Mirater, jemi rikthyer për të vazhduar tutje bisedën me mysafirët e ftuar. Sonte në Klan Arena do të mbahet koncerti në shënim të 150 vjetorit të muzicientit Ramaninov, dhe për të diskutuar për këtë koncert dhe për mbrëmjen e radhës e cila do zhvillohet në kuadër të festivalit të edicionit të 13 të Chopin Piano Festit. Me ne në studio është dirigjenti Robert Kaj, është pianisti Peter Donohoe dhe është drejtuesja e festivalit Chopin Piano Fest Prishtina, zonja Lejla Pula. Mëngjesit, mirë se keni ardhur. Good morning and welcome. Morning. Thank you very much for having us. It's a pleasure to have you here. Thank you for being with us. Zonja Pula, do të flasim pak, e nisim me ju, me qenë se kanë qenë dikun 12-13 mbrëmjet e cilat janë mbajtur që nga data 9 maj? Në të vërtetë, ne këtë vit për shkak të orarit të Filharmonisë së Kosovës, është dhe këtë koncert që zakonisht ka qenë i fundit, me vendos pak a shumë ka fundi maj, do me thënë është koncerti i 9 me radhë, si ne kemi pas kësaj Edu Wick edhe një pianiste amerikane, mirë po kjo është një prej koncerteve më të rëndësishme që ne kemi. E dim që ky bashkëpunimi me Filharmoninë e Kosovës është ajo kështu pika kulmore. Se kemi pas 4 vite, mirë po kjo është shpërikthimi. Mirë, do të nisim me zotrin Robert Kaj, është hera e parë që është në Kosovë, sepse e dim që... So you are the first time in Kosovo? Yes. Zotri Donohoe është hera e tretë që është pjesë. Këj vje që është dashuruar me Kosovën. Po, sigurisht. Kthehemi pastaj. I pëlqen audienca, i pëlqen çdo gjë, po. Por për zotrin Kaj, si është eksperienca, provat me Filharmoninë e Kosovës? What is your experience, Robert, about your work with Kosovo Philharmonic Orchestra and with programs? So it's my first time here, and the orchestra, the musicians really love the music. Everybody's really committed to giving a great concert, and they have a real passion for the music. It's really nice. And everyone's been very friendly, which has been really nice. And even though I don't speak your language, music is the language that brings us all together. Well, so music really is nice. Universal. Conversation through music. Pra edhe me qenë se është hera parë që është në Kosova, po jo? Po, ai po tregon për një përshtypje dhe një eksperiencë shumë të bukur me orkestrën. Mendon që janë muziktarë që janë shumë të përkushtuar dhe shumë e dojnë muzikën, dhe komunikimi me ta ishte jashtëzakonshëm. Ai është shumë i kënaqur edhe deri tash ka pas një bashkëpunim shumë të mirë vërtet me gjithë anëtarët e orkestrës. Pra, ky koncert do të interpretohet për herë të parë? Ky koncerti i tretë që do ta luajë maestro Donohoe është për herë të parë në Kosovë. So it is the first time that the third concerto of Rachmaninoff will be played in Kosovo. That's an extraordinary thought, because the third concerto of Rachmaninoff is a kind of Everest for pianists throughout the world. So it is actually played a lot. But it's a real honour to play it for the first time here, because that really does make me a pioneer. I'm very, very happy to be one, just for a change, you know. Po, kuptoni edhe pse duhet me përkthy, po besoj ishte e qartë, që është shumë i nderuar dhe shumë i lumtur që është ai që do ta luajnë për herë të parë për ne, po për zotri maestro Donohoe është hera e 188. Hera e 188. I just told that for you it is 188. Well, yes, I've played it a lot, yes. I don't know quite why, but I've been asked for this concerto more than any other piece, I mean. And so it's very familiar to me since 1976. That makes me feel very old, I'm afraid. No, you don't look like. Nga viti 1976, do me thënë, e ka luajtur, po thotë që është një prej koncerteve që më së shumti e ka luajtur dhe më shumë e qetë. Dhe ajo që është shumë e rëndësishme është që ai, do me thënë, mendon se ky koncert është vërtet një meq për çdo pianist, është jashtëzakonisht i vështirë. Konsiderohet si Everestja, po për njerëzit e cilët merren me hiking, Everesti është ajo maja apo arritja më kulmore, ndërsa like in hiking in Mount Everest or something like that. If you play these concerts that you said, it's the piano literature, this is one of the most difficult concerts. It certainly is a pretty big piece, and it's not just for the pianist either. For the orchestra and the conductor, it's also one of the
one of the climaxes of the repertoire. Would you agree with that? It's an amazing piece. It is wonderful. It's a challenge for Peter, the pianist, but also all the musicians in the orchestra. It's an amazing piece. Really, really difficult, but it's a great showcase for the orchestra here. It does make me feel like an old father time, you know, because it's my 188th performance. It's Robert's first performance, and it's the first performance in this country. So, you know, I feel a little bit like some kind of outsider. So, si pionier. Do me thonë, është e kuptueshme, ai thjesht janë shumë, mu po vjen shumë mirë që janë të dytë nga Anglia, e ka një gjuhë të përbashkët, ai thotë që është koncerti i mahnitshëm, që koncerti i tretë i Rachmaninovit, edhe Pitri po thotë që hera e parë që luajnë ata bashk, hera e parë që dëgjohet këtu bashk, hera e parë që Pitri luan me filharmoninë bashk. Do me thënë, ka shumë gjëra që janë për herë të parë. Po kam dëshirë me ditë pak ma shumë për përshtypjet e tyre se përket edhe i kuadrimit të filharmonisë, pjesëtarëve të filharmonisë, ndoshta për një koncert këtyre për masave nevojitet shumë punë, ushtrime, sa kam pas kohë edhe sa po ndjen gati sonte me qenë para publikut në Kosovë. So, just how you feel yourself, do you feel that you are ready to interpret here in these circumstances and everything? Yes, absolutely. Yeah, it's actually been a real joy to discover the piece again for me, and for everybody else for the first time. It's always like this, to try and find a reason for exploring a piece that's very familiar. In this case, the Rachmaninoff for me. And to do something not necessarily self-consciously different, but that it is always fresh. As a matter of fact, all my ridiculous number of performances were rather a long time ago. I've not played it so frequently recently. But one of the performances I gave of this piece was in a competition in Moscow in 1982, which means that Lejla has actually heard me play it before. In 1982, she was probably about 3, but she did. And that was, it's like it's come round in a circle, you know, a full circle across all those years, with all the political changes that have happened since 1982. And music is a very interesting insight, because you travel, you work with local people all the time. Very interesting insight as to the way that the world is affected and gets affected by music. Do me thënë, maestro thotë që e ka luajtur edhe në garën ku ai ishte një prej laureatëve në Tchaikovsky competition, garat e moshë shumë të famshme në vitin 82, dhe thotë që çdo herë që e luan këtë koncert është ka risi, ka diçka të re, ka diçka që se janë rrethana të reja, orkestra e re, do me thonë, çdo herë ka risi edhe ka freski. Pa marrë parasysh që ai e zotron fantazi, do me thonë, këtë partiturën edhe muzikën. Edhe është shumë e bukur kjo që vërtet kanë ardhur në Kosovë. Duhet aq mund t'ju ftoj të gjithë që të vini sot. Po, hapësirë ka për të gjithë, Ka patjetër. Hapësira atje është më e madhe, po besoj edhe kjo është arsyeja pse keni kalu në atë hapësirë, për shkak që është edhe filharmonia dhe... Jo, në të vërtet, në fakt, Klan Arena ka ardhur si solucion për shkak të sepse salla e kuqe ishte zanën. Po si ka aty një manifestim, ka dokutek, dhe ne është dhe të bajmë pianon dhe të bajmë komplet ngjarjen në Klan Arena. Ashtu që nuk ka akustik sikur në... So, I was a little bit worried. She just asked why we are there in Klan Arena, not in a Youth of Palace of Youth. And I just told because it was occupied with another event. So can you tell about perhaps circumstances there in this hall? Please. Perhaps huge. It's for orchestra because... It's really nice. The actual space is huge, so there's audiences 1, 2, and 3 in the music. From all the sides, and the music is in the middle. And it's nice that people can get quite close to the music making, so that they're not so far away. It's a really nice space, really nice space.
Po, dua të di edhe se ku ka dëgjuar për shembull për Chopin Piano Fest dhe si ka prit festën për të qenë pjesë e këtij edicioni. Po, në të vërtetë unë po të tregoj se Robert është shumë i angazhuar, por i takon gjeneratës tjetër, mirë po ishte si rezultati i propozimit maestros. Si ne kemi dashur që edhe dirigjenti, edhe pianisti me qenë nga Britania e Madhe. So, she asked how it happens that you play together, and how did you... Shall I answer that? And actually, from Peter Donohoe, he understood about the Chopin Piano Fest. She asked how you knew about Chopin Piano Fest. Well, the first time I knew about the festival here was just simply when Lejla and Basil invited me, and that would be 2010, I think. Was it 2010? I think 2013. Oh, was it? I have 12, no concept 12. Of time at all. 12, so, yeah. 13. But yeah, so I think this is my third visit. It may be my fourth. Yeah. But I think do you knew anything about Kosovo? Well, Kosovo is I followed the news. People. I followed the news, and of course we all knew in Britain, we all knew about the terrible, unbelievably awful situation in the 90s. And to actually be involved to the extent that I have been, is always a pleasure to come somewhere which is rebuilding and obviously a great community, and because it makes the music more special in a situation that is like that, as opposed to the rather complacent situation we have. I'm thinking particularly of London, but the whole country actually, and also the USA. You know, the music world in both those countries feels a little bit peripheral, you know, whereas here it's very central to the culture, and that's always a joy. And all the people love and are proud of that culture. Yes. It's really special here. Absolutely, and you can feel it from the orchestra players, not just the audience, it's everyone. Just about our working together. We haven't really done much because he's about half my age. I feel as if, you know, when you've been on the music scene for as long as I have, which is now probably 50 years, it is important to maintain or to develop links with a younger generation. And I mean, I don't wish to sound condescending about it, but you do have a responsibility as an older, experienced performer to work with, if that's the best way of putting it, to work with people who are not necessarily of your own generation and therefore less familiar. You know, we're not particularly familiar. We happen to come from the same sort of area of England, but of the UK, I should say, because you're not in England, are you? Robert comes from an area that's on the border between England and Wales. Okay. And I moved out a very long time ago, but I've maintained my links with the area. And the way it came about was simply that I was conducting, and a mutual friend, recommended Robert to come and step in when I couldn't do a rehearsal. And I heard a lot about this rehearsal, and it was really very positive. I thought, well, that's a good opportunity to work together, is to come here, because I knew that it would work out really well, and it is doing. Ne, po shpresoj që ka me funksionu mirë edhe koncerti ka me shku mirë mbar ashtu siç ju edhe e keni planifikuar pra nga ora. Flanë se besoj e keni kuptuar. Po pak a shumë nëse mundesh edhe një përgjigje tjetër. Jo, unë vetëm po du me thënë që vërtet ta shprehin edhe Pitri është domethënë një pianist aq i hapur i cili mas pari edhe kanë rekomanduar dirigjentin për shkak shkëmbimi i gjeneratave të ndryshme. Është interesante kur bëhet ky miksim. Po. Mirë, po ajo që është në këtë rast vërtet pozitive, është që ky publiku edhe antarët të orkestrës, edhe publiku, audienca, do me thonë vërtet është shumë interesuar edhe ndoshta bashkë për shkak të ngjarjeve tona në vitet 90, gjithë bota kanë dëgjuar. Do me thonë, ata kanë qenë shumë të interesuar që të vinë këtu. Për ndryshe mundem me u thonë që të dytë kanë qenë në për skenat botërore, ma Peter Donohoe ka edhe diskografi shumë të madhe, do me thonë edhe ka koncerte në gjithë botën. Do me thonë nga SBA, Amerika e Jugut, Kina, do me thonë Evropa. Gjithandej në përbota. Gjithandej, ashtu që për ne është vërtet një privilegj që ti kemi këtu, sonte është në orën 8 koncerti në Klan Arena,
dhe unë e rekomandoj vërtet që të jenë prezent në këtë ngjarje dhe të jenë dëshmitar të artizmit edhe të maestros Donohoe, por edhe të dirigjentit, i cili vërtet e ka kënaqur orkestrën, mundem me u thonë, me qasje dhe me komunikime. Po dhe për orkestrën është interesant, jashtëzakonisht. Jo shumë shpesh ju vije mundësia me performu bashkë me artistët që janë artistët që i kemi ftuar në studio. I just said that the orchestra is amazed with both of you. So the audience will come, although we have Eventbrite on the social media, but I think that a lot of people can come also. Mira, të gjitha informacionit i gjejnë edhe në faqen e Chopin Piano Festit, edhe në rrjetet sociale, edhe mund t'i rezervojnë të gjitha biletat. Unë ju falenderoj shumë për kohën që fruat për ne dhe për shikuesit, e po shpresoj që sonte ka me shku gjithçka mirë e mbarë që ju e keni planifikuar. Po, faleminderit. Faleminderit shumë për kohën që keni ndarë për shikuesit e mëngjesit. Vetëm edhe një gjë, duhet me thënë që kisha qenë shumë e lumtur, po të kishim pas një Steinway Day për maestron Donohoe, sepse a i luan në një Yamaha, e cila nuk është, mirë po a i nuk heziton në asë një moment s'ka hezituar që të luaj në këtë instrument. Po vetë fakti që vi në Kosovë, na bëjnë në nder, duke ditë edhe në kushtet të cilat duhet të performojnë. Vetëm duhet të them që duhet të sigurojmë. Po, për patjetër. I just heard the word Steinway there. That's the limit of my vocabulary here. But yes, it isn't a Steinway. Yes, I said that in the future it would be nice to have a Steinway for this artistry. Do të mundohemi ta sigurojmë. Faleminderit shumë, do të kaloj lidhjen tek edicioni informativ. Thank you. Thank you. No, thank you. It was a pleasure. Thank you.